Jam sot në Himar, pranë Petro Bejlerit, babait të të rëmbyrit politik nga banda në pushtet, që ka rëmbyr pikrisht për të rëmbyr pronat e Himariotëve në mënyrë që të pastrohen parat e drogës, të korrupsionit edhe të krimit organizuar. Himara ja tregoi vendin edhe nga burgu regjimit të pengmarrëve. Dhe do ta tregoj gjithmonë, siç ja ka treguar edhe Osmanëve një herë në kohë, edhe të gjithë pushtuesve edhe zaptuesve. Nga hëna do bëj kërkesën për të vizituar të rëmbyrin politik në një vend antar të NATO-s, në një vend që synon të çelë negociatat me Bashkimin Evropian dhe të antarësohet, në një vend ku mbretëron arbitrariteti dhe jo vullneti i qytetarëve dhe demokracia. Përshëndetje të gjithë himarotëve, trima dhe guximtarë, që i kanë dhënë shembull të gjithë shqiptarëve se si duhet sfiduar ky regjim grabitës dhe intimidues.